Përshëndetje, miqtë e kanalit gjithë shkëndryshej. Ju uroj çdo të mirë ku do të jeni. Ish konkurrentja e Big Brother dyshit, Dea Michel. Për gjatë Big Brother-it e kem pa gjithë se çfarë ngjarësh janë zhvilluar mes Deas dhe Luisit. Dhe jemi të tanë, dhe me thanë, ndjeni se qa ka paset me stynet. Dea Michel, këta dy tritit e hunit, gjenë në rastin, të dzirën më lefin, që ka pas në Eloizit, dhe edhe Dea me nënë se do të bëjnë një dam, të i bashkohet turmës, medjeve dhe të i kthehet Luisi kundra. Unë them për Dejen, që edhe për shumë Deja tjera, që ose tjerë, është krejt e kut, sepse për Luizin janë shumë gjona dogle, si puna Dejes, me shoka, me shoqe. Ashtë vetëm humje kohet që Luizin me folë, edhe nuk fletë asë një lojë repliket nuk bën kundër atyre, sepse kuptohet se Luizi është shumë i zonën me punë shumë të mëdha e me derla terla verla të Deja, se shumë Deja nuk ka kohë më marë Luizi, sepse është i zonën se Luizit mos me ja qajt halën se i bën 20-30 mijë euro një natë, kështu që s'ka pikri i leverdis Luizi më marë me Deja. Edhe me nënë që Deja me nënë që dhe të husin mëran Luizin dhe dhe i knaqet shpirti. Big Brother go ahead, Big Brother s'kop se dhe i knaqet shpirti kuj kuj. Asi njeri hëtë se nuk i ka ba qa kuj Luizi, ka ladrua. Loj. Edhe në loj, me kenë edhe dy blazën ka lujt, me lujt për një meh. Atë meh për hatër e merë njani për e ty nërë, e kuptoni. Pra loja është loj, edhe ka i nate. Pra si asin njeri, nuk ka pëse t'i majnë më lëth Luizit për loj. Se edhe nëse dënohet Luizi, me dhe t'ke qeshti. E keni pa t'huburi të shkodronë me Sander Uqin. Ma me letë zë faqen 13, në faqen 13, futit aty trak dosja, hapet dosja, futit lekut më rana krap, a, thot, ka dryshu u njëri, dosës tërplet. Luj se dhe, të li pa fajshëm, edhe nëse është me faj, i dhe si s'ka asë një lej fajt. Kështu si, fashja tërplet, në rëshonë që qka. Luizit veç fresk të topet kanë me i bo. Absolutisht të asë sen për i zanë e dhjithër. As Deja, as tjertë. E ka punën për mrakullaj. Skajmë skajtë Shqipniset e Evropës pashtë e përpjet. Sa në Hamburg, sa në Dortmund, sa në Düsseldorf, sa në Paris, sa në Londër, sa në New York, se në për Shqipni i ka 7-8 koncerte për një ditë. Atër, qani halin kalorësit se pëjvarën kamët. Një shamir për ju, e ju rëgjith mirat.